Shumë prej qytetarëve të Vlorës, të cilët kanë punuar në kooperativa, por edhe në ndërmarje të bujqësore, edhe në përgjatë sistemi të komunist në vend, një pjesë e viteve të cilat kanë punuar nuk ju janë njohur në skemën e pensioneve, por me ligjin që pritet të miratohet të shumë shpejt, me anë të një kërkese të çdo qytetari, këto vite pritet që të njihen dhe gjithashtu të japin edhe impakt në vlerën e pensionit. Këto vite të punësimit të të njihen qytetarve dhe nëse nuk janë të dokumentuara në regjistrat shtetëror, janë qindra qytetarë në Vlorë që janë në prag të daljes të pension, por që nuk plotësojnë vitet e punës, pasi koha që kanë punuar nëpër kooperativa apo ndërmarrje shtetërore nuk rezulton nëpër dokumente. Mësohet se sipas një ligji që do të miratohet shumë shpejt, të gjithë të punësuarit në ish kooperativat bujqësore përpara vitit 1991, si dhe ata që kanë punuar në ndërmarrjet shtetërore përpara 1993-shit, do të njihen vitet e punës që nuk janë të dokumentuara ende. Qytetarët që tashmë po mbushin moshën e pensionit, por nuk ju rezultojnë vitet që kanë punuar përpara 1993-shit, do të njohen periudhat e sigurimit pa pagesë procedurale. Kjo nismë shmang zvaritjen e qytetarëve në dyert e gjykatave, ku ata shkojnë për njohjen e viteve të tyre të punës, ndër të tjera nga informacionet e siguruara nga televizioni 6+ Vlora. Shpjegohet se qytetarët nuk do t'i drejtojnë më gjykatave me kërkesë padi për njohjen e këtyre periudhave, i cili është një proces që zgjat në kohë e ka shpenzime të mëdha e shpesht papërballueshme për qytetarët. Kjo nismë do të ndikojë po ashtu edhe në rritjen e vlerës së pensionit, të cilën e përfitojnë qindra pensionistë të qytetit të Vlorës. Ajo vjen edhe si një nismë e kryeministit Rama, i cili e paralajmëroi disa ditë më parë, cilësuar si reforma në pensione. Reforma në pensione, e cila pritet të ketë impakt në rritjen e vlerës financiare që do të përfitojnë pensionistët çdo muaj pas indeksimit, sqarohet se reforma në pensione do të japë impakt real në rritjen e pensioneve në qytet.